Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve shikues të nderuar, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh. Këtu në Channel One do të jeni si gjithmonë me zhvillimet kryesore për gjatë ditës së sotme. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët, zonja e zotrinj. Parlamenti Europian ka vendosur të dërgojë dy negociatorë për rikthimin e opozitës në sallën e kuvendit. Nga ana tjetër, kryetari i Parlamentit, Ilir Meta, pasi ka përshëndetur vizitën e europarlamentarëve, ka deklaruar se opozitës janë plotësuar të gjitha kushtet dhe nuk ka më asnjë arsye për vijimin e bojkotit. Parlamenti Europian ka mandatuar dy negociatorë në një përpjekje për të zgjidhur ngërçin politik në Shqipëri, ndërsa opozita prej 6 muajsh ka bojkotuar punimet e parlamentit. Europarlamentari Eduard Kukan dhe raporteri i posaçëm për Shqipëri në Parlamentin Europian, Knut Fleckenstein, janë caktuar si ndërmjetës për të ulur në bisedim me majorancën dhe opozitën. Komente rreth këtij zhvillimi u bën edhe nga kryetari i parlamentit Ilir Meta. Ne besojmë se si kemi plotësuar të gjitha kërkesat e opozitës, edhe ato për komisionet hetimore, edhe për të drejtën e fjalës të përfaqësuesit të opozitës pas kryeministrit. Zoti Kukan është gjithmonë i mirëpritur dhe çdo përfaqësues tjetër i Parlamentit Evropian. Qëndrimi më i fundit i Parlamentit Evropian vjen pas vizitës së kryeministrit Edi Rama në Bruksel, ku u takua me përfaqësuesin e Partive Popullore Evropiane Manfred Weber dhe presidentin e Parlamentit Evropian Martin Schulz, ku diskutua rreth bojkotit të opozitës në Shqipëri. Ndërkohë në Tiranë të enten kryetari i opozitës Lulzim Basha mblodhi aleatët, nga ku latu kuptohet se javën e ardhshme djathta rikthehet në parlament. Partia Demokratike kërkoi ndërmjetësimin e Parlamentit Evropian për të monitoruar zhvillimet politike në Tiranë, ku opozita akuzon partitë në pushtet se po shkelin parimet e shtetit të së drejtës dhe kanë dobësuar demokracinë në vend. E ndërkohë nga ana tjetër, Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin e vendit Edi Rama si dhe deputetin e Partisë Socialiste Tauland Balla, pasi sipas kësaj force politike ka deformuar bisedën e zhvilluar me zyrtarin e lartë të Bashkimit Evropian Weber. Në një ndalje për mediat ka qenë zëdhënësja e Partisë Demokratike Ornela Nebiaj, ajo e cila ka deklaruar se ka qenë vetë zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian Weber ai i cili ka përgënjeshtruar deklaratat e bërë nga ana e deputetit socialist Tauland Balla. Abuzimet dhe mashtrimi publik, si ti pari i dur Edi Ramës, u shfaq edhe me përpjekjen e ti për të deformuar deklaratat e kryetarit të PPS, Zotit Weber. Një akt skandaloz e i pa precedent, ku një kryeministër, për me zëdhënësit të ti tashmë të certifikuar si shpifës, shtrembëron e manipulon një bised duke urrekur të ndërtoj një realitet që nuk ekziston. Kjo e ka detyruar Zotin Weber të përgënjeshtroj publikisht deklarimet e rreme të zëdhënësit të Ramës. Manipulimet e Ramës në funksion të propagandës së tij janë tregues të politikës as pak serioze dhe amatorizmit në ndërtimin e raporteve me partnerët tanë të rëndësishëm evropian. Edi Rama po bën gjithçka, deri tek deformimi dashakeq i përmbajtjes së bisedave me zyrtarët e lartë evropian, për të bërë të duket ndryshe atë që nuk mund të duket ndryshe. Inkriminimi i politikës dhe parlamentit është i papranueshëm për Europë. Dhunimi fjalës së lirë të opozitës në parlament nga deputetët e inkriminuar është i papranueshëm për Europë. Ministrat e brendshëm të Shqipërisë dhe të Kosovës kanë marrë sot pjesë në forumin ministerial për trafikimin e njerëzve, forum i cili mbahej në Beograd, edhe pse u sfumua mediatikisht prezenca shqiptare. Kjo nuk e pengoi as pak ministrin tonë të brendshëm, Sajmir Tahiri, të përcjellë mesazhet qarta edhe ndaj Serbisë. Një forum për trafikimin e qenieve njerëzore e kanë mbledhur në një tryezë në Beograd të gjithë ministrat e brendshëm të Bashkimit Evropian si edhe të Ballkanit Perëndimor. Edhe pse mediat serbe tentuan të sfumonin sadopak prezencën e ministrit shqiptar, por edhe atë të Kosovës, mesazhet ishin të qarta për bashkëpunim rajonal. Në një intervistë për prestigjozën serbe Tanjug, Tahiri nuk la pa përmendur edhe shtetin e Kosovës, ndërsa kërkoi që të eliminohen burokracitë mes vendeve fqinje, duke ju referuar kështu indirekt Beogradit zyrtar. These meetings are important as far as we can evaluate how we do cooperate between each other in the region. Ky takim është i rëndësishëm pasi ne mund të vlerësojmë kapacitetet bashkëpunuese në rajon. Gjithashtu është një prezantim i mirë edhe për rajonin në mënyrën e bashkëpunimit me Bashkimin Evropian. Ne kemi përcaktuar disa objektiva të përbashkëta në mënyrë që Shqipëria, Kosova dhe Serbia të bëjnë pjesë sa më shpejt të Bashkimit Evropian. E rëndësishme është që ne të eliminojmë burokracinë mes nesh.
Në këtë forum ministerial u diskutua mbi temat e funksionimit të drejtësisë, bashkëpunimit juridik dhe të drejtat fundamentale të njeriut, me fokus të veçantë të drejtat e femrave dhe fëmijëve. Do të fokusohemi në klimën politike në Kosovë, aty ku kryeministri në ikje Hashim Thaçi ka dorëzuar ditën e sotme zyrtarisht detyrën dhe kryeministrit të ri të Kosovës Isa Mustafa. Ceremonia është kryer një ceremonie veçantë, në fakt duke parakaluar edhe pranë gardës së Republikës së Kosovës. Gjithashtu, po këtë të premtë është mbajtur edhe mbledhja e parë e qeverisë, nga ku janë shpalosur edhe pikat kryesore të programit qeverisës 4-vjeçar. Në një ceremoni shtetërore, por pa shumë të ftuar, Hashim Thaçi dorëzoi postin e kryeministrit liderit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa. Dy liderët të cilët do të bashkëqeverisin për një mandat 4-vjeçar, kanë parakaluar përpara trupave të gardës së Kosovës. Ndërkohë, pak më vonë Mustafa, i zgjedhur në krye të qeverisë fal koalicionit me Partinë Demokratike të Kosovës, mbajti mbledhjen e parë të ekzekutivit. Në krahun e tij të djathtë qëndronte ish kryeministri, tani zëvendës kryeministri i parë, Hashim Thaçi. Që në fjalimin e parë në postin e ri, Mustafa ka folur për përgjegjësitë që e presin për të ringritur gjendjen ekonomike dhe sociale në vend. Duhet të zbatohet detyrimet tona dhe orientimet tona për marrëveshjen e stabilizimit asociimit që do të aprovohet dhe në planin e veprimit 2015 për zbatimin e udhërrëfyesit për liberalizimin e vizave, si dhe në strategjitë sektoriale të cilat ekzistojnë. Sipas të gjitha gjasave, tre ligjet e para që majoranca e re do të aprovojë në kuvent do të jenë ligji për gjykatën speciale, ai kundër pjesëmarrjes së shtetasve të Kosovës në luftra të huaja dhe ligji për forcën e sigurisë së Kosovës. I radhës në këto momente do të vijë një blok zhvillime shkurtimisht nga arena ndërkombëtare. Pasagjerët në zonën e Britanisë së Madhe janë përballur me ndërprerje të fluturimit pas një dështimi kompjuterik në qendrën e kontrollit të trafikut ajror. Qendra Nacionale e Sistemit të Trafikut Ajror NACK ka deklaruar se është punuar për kthimin e operacioneve normale pas një problemi teknik në Swansea të Anglisë Jugore, e cila ka shkaktuar vonesa dhe ka ndalur disa fluturime si në Heathrow dhe Gatwick. Aeroporti i Manchesterit në Anglinë Veriore nuk është prekur nga sistemi i dëmtuar dhe konfirmoi se fluturimet janë të sigurta. Ministria Ruse e Emergjencave deklaroi se kishte dërguar konvoj në 9 të ndihmës për Ukrainën lindore. Më shumë se 130 kamion kaluan kufirin ruso-ukrainas në vend kalimin kufitar Izvarno dhe u dhëtuan drejt Luhanskut dhe Donetskut. Kamionet do të ndahen në dy pjesë, rreth 50 kamion janë drejtuar Donetskut dhe 80 të tjerë Luhanskut. Disa prej kamionve përmbajnë materiale ndërtimore. Përfaqësuesit të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë ishin të pranishëm në kufirin Ukrainë-Rusi. Konvoi ka hasur problem dhe me rojet kufitare të Ukrainës pasi kaloi nëpër dogana. Është dënuar ditën e premte ambasada izraelite në Athinë. Policia lokale ka njoftuar se ka patur të shtëna me armë zjarri, por pa shkaktuar viktima. Sulmi me armë të tipit Kalashnikov u kryen nga dy persona të cilët ndodheshin në një motor dhe kaluan para ambasadës që ngjendet në një rrugë shumë të frekuentuar. Incidenti ndodhi dy ditë pas vdekjes së një zyrtari palestinez gjatë një përplasje me ushtarët izraelit në Bregun Perëndimor. Manifestime të shumta janë zhvilluar në Greqi kundër politikës së Izraelit në Bregun Perëndimor dhe në Ripin e Gazës. Duke mbetur në zhvillimet që vijnë nga arena ndërkombëtare, Italia është përfshirë këtë të premte nga greva, ku shkak me sa duket janë bërë disa ndryshime të reja në kodin e punës, të cilat konsistojnë në krijimin e hapësirave të tjera për punëdhënësit, të cilët kanë të drejtë të shkarkojnë dhe punojnësit e tyre. 54 qytetet e Italisë janë në grevë të përgjithshme kundër politikave ekonomike dhe sociale të qeverisë Matteo Renzi. Me motën kjo nuk shkon kështu. Greva është organizuar nga sindikatet italiane. Penso che giusto, è giusto. Unë mendoj se është e drejtë që të dalim në protest. Kjo është koha e duhur që ne të nisim të lëvizim gjërat. Penso che ci voglia perché questo governo spende miliardi. Ne kemi nevojë për këtë grevë sepse kjo qeveri shpenzon miliarda për armët dhe luftë dhe nuk jep asgjë për punëtorët. Unë mendoj se dëmton ekonominë. Nuk është mirë. Mendoj se duhet të zgjidhet pa greva. Është më mirë për vendin. Kështu do të ketë më shumë para. Kështu që nuk mendoj se është një ide e mirë greva. Qëllimi kryesor i demonstratave është reforma e kryeministit Renzi për tregun e punës, Jobs Act, si një mënyrë për të inkurajuar punësimin. Nga Turqia ku ndodhet për një vizitë zyrtare kryeministri italian Matteo Renzi, u shpreh se nuk është dakord me sindikatat, por respekton vendimin e tyre.
Rikthehemi sërish me zhvillimet nga vendi, brenda muajit prill do të shlyhen të gjitha detyrimet ndaj hecave. Sipas Ministrit të Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, kjo do të bëhet e mundur falë rritjes së arkëtimeve që ka sjellë edhe zhbllokimin e situatës financiare të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Ministri I Energjetikës dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka premtuar se brenda muajit prill të vitit 2015 do të shlyhen në masën 100% të gjitha detyrimet e prapanvetura ndaj heceve. Kjo do të bëhet e mundur pas rritjes së arkëtimeve që ka sjellë dhe zhbllokimin e situatës financiare. Brenda muajit prill angazhohemi dhe kemi thënë dhe publikisht do të bëjmë të mundur shlyerjen e të gjithë detyrimit, pra të gjithë tyre akumulimit të faturave në vlerën 100%, pra brenda muajit prill të vitit 2015. Ministri bëri me dije se për periudhën janar-nëntor të vitit 2014, arkëtimet janë arritur me 23.5% më shumë në krahasim me një vit më parë, duke filluar nga data 4 dhjetor, kur hyri në zbatim skema lehtësuese e pagesave. Rezultojnë të jenë lidhur 16.793 marrëveshje, ndërkohë që qytetarët ankohen për radhët e gjata në zyrat e OSSH-s. E në një kohë kur vazhdojnë radhët për shlyerjen e detyrimeve të energjisë elektrike, banorët në Kukës kërkojnë zgjidhje për dëmshpërblimin e pronave të përmbytura nga ndërtimi I hidrocentralit të Fierzës. Vazhdojnë radhët e gjata në pritje për shlyerjen e detyrimeve ndaj OSHE-s në qytetin e Kukësit. Qytetarët veç pritjes ankohen për faturat e larta të energjisë. Çmimet e larta të faturave kanë detyruar pensionistët të marrin edhe borx për të shlyer detyrimin te operatorit të shpërndarjes së energjisë. Po paguajmë dritat. Cilin muaj do paguajmë? Do paguajmë në nëntor. Sa ri kjo ka fatura? Çapo pyet, 125. Ke shpenzuar kaç? Po jo shumë pak. Themi të ditë dje motrën. Dhimbje jo, pra, se shpenzova se ne za magazinin e patate atje. Muajt nëntor. Sa le ka fatura? 136. Ai janë dy çmime. Çmimi I parë ka qenë, çmimi I parë që ka qenë me 300 kW ka qenë do të thoni që u kapke. Kose këta çmimi më qenë me dy çmime është vështirë. Pensionist jam, kam një borx që kam marrë. Protestës së një ditë më parë nga shoqata e zonave të përmbytura në Kukës, të cilat kërkojnë kompensimi, është përgjigjur kreu I bashkisë Hasan Alili. Sipas tij, e vetmja zgjidhje është hartimi një liste të re të familjeve që nuk janë kompensuar. Mendimi im është për zgjidhjen e këtij problemi është që ne të bëjmë një listë të saktë në bashkëpunim me shoqatën e tokave të përmbytura dhe të japim fund një herë mirë, duke ofruar një zgjidhje ose një çdo lloj kompromisi që do jetë me qeverinë në interes të qytetarëve të Kukësit. Prej kohësh banorët kërkojnë kompensimin e tokave të përmbytura nga liçeni Fierzës I ndërtuar para viteve 90. Flasim për një problematik në qytetin e Shkodrës, aty ku rreth 200 invalidë prej disa muajsh nuk marrin ndihmën ekonomike. Kjo bashki ka sqaruar opinionin publik se shkak për këtë vonesë janë bërë një defekt I krijuar në kompjuterat e kësaj bashkie. Vonesat në dhënien e ndihmës për invalidët janë kthyer në një shqetësim për këtë kategori të shoqërisë. Duhet të kishin të rrequr paratë që shteti jep për këtë shtresë që nga data 5 dhjetor, por ndonse kanë kaluar 7 ditë nga ky afat, akoma nuk kanë marrë asgjë. Të indinjuar nga surrëllatjet që u bën sa në zyrat e bashkisë e sa në sportelet e bankave, invalidët apelojnë për zgjidhje të këtij ngërçi. Pse mos të vinë ato para? Ku rrinë ato para? Rrinë bank, s'ka nevojë banka për paratë e invalidëve. Normale, datë 5, 6, 7, 8, jo 10, sot, e ditë e martë, thotë I kini gati, ditë e hane që I të vinë. Nuk është punë kjo. Për pa aftësit punës, më kanë zjerën në kemp, e me më bënu kempin e pa lek bukët mërën me hangër bukë, është e dejtë, në kjo shaf shqiptarë, është e dejtë me malonë. Së në bëni këtë punë, mujë për mujë, në bëni këtë punë. Jesë kënë letët, jesë kënë fundët, jesë kështu ja ashtu, ta shabën ta, a bashkia. Njësë pa bukë e pa punë. I lutë në fjetët me në lanë, sa më shpejt e pojë që. Vëndë që të jam me këtë tim edhe me 50 milionë lekë sociale, asgjë tjetër. Nga ana tjetër, drejtues të bashkisë Shkodër thonë jashtë kamerave se ngërçi ka ardhur si pasojë një defekti në sistem, që bën kalimin e shumave në thesarin e shtetit. Pritet që javës ardhshme situata të marrë zgjidhje dhe invalidëve të shpërndahen paratë, të penalizuar nga kjo situatë mbi 200 invalidë.
Ministri I Shëndetësisë Ilir Beqaj ka vendosur theksin në forcimin e sistemit referencave si zgjidhje për uljen e rradhëve në spitale. Beqaj ka pranuar edhe mangësitë që ka sistemi ynë shëndetësor për të mbuluar kështu të gjithë territorin e vendit me mjek, ndërkohë nuk kanë munguar kritikat ndaj bluzave të bardhë. Në ditën botërore të mbulimit shëndetësor universal, Ministri I Shëndetësisë Ilir Beqa ka deklaruar se duhet të forcohet sistemi I referencës, si e vetmja mënyrë për të shmangur radhët në dyert e spitaleve. Në studimin që kemi bërë, ne kemi konstatuar që 70% e rasteve që paraqiten në urgjencën e spitale, I raste që qytetarët vinë vetë. Pra nuk ka asnjë vlerësim para prak se ku duhet shkuar, por vinë vetë. Beqa ka pranuar edhe mangësi që ka sistemi ynë shëndetësor për të mbuluar të gjithë territorin e vendit me mjek, ndërkohë që nuk ka munguar as kritikat për korreksinë e orarit e punës. Ne sot kemi boshllëqe të mëdha në trupën mjekësore në Shqipëri. Na mungojnë në bazë të evidencave tona jashtë Tiranës 300 mjek specialist. Dhe përsa kohë brezi I fundit I specializantëve mbyll studimet në prill apo në maj vitin e ardhshëm. Dhe brezi tjetër do të mbarojë mas 4 vjetësh, të paktën në 2 vitet e ardhshme ky numër do të arritet. Përfshirja e mbulimit universal shëndetësor synon të rrisë edhe shkallën e përgjegjësisë dhe llogaridhënien e mjekëve ndaj qytetarëve. Brenda dhjetorit të vitit 2014, të gjithë artistët shqiptar do të shikojnë të realizuara dy prej kërkesave të cilat I kanë shpalosur që prej vitit 2009, të bëhet fjalë për uljen e moshës së daljes në pension dhe statusin e artistit. Realizimi I këtyre kërkesave ishte premtuar nga ministri Akumbaro në një takim me përfaqësues të sindikatës së artistëve të Shqipërisë, ku janë diskutuar nen për nen projekti I sindikatës për gjinitë të ndryshme të artit. Në këtë projekt ligj futen artistët që janë të punësuar në institucionet e artit dhe kulturës në varësi të Ministrisë së Kulturës dhe të njësive të qeverisjes vendore. Projekt ligji pritet të miratohet brenda dhjetorit dhe do të gjejë zbatim muajt e parë të vitit 2015. Raportimi I diversitetit në fakt mbetet ende një sfidë për gazetarinë, për këtë Instituti Medias në bashkëpunim edhe me Bashkimin Evropian prezantuan ditën e sotme publikimin e një manuali për raportimin e problemeve që has komuniteti rom dhe ai egjiptian. Komuniteti rom dhe egjiptian, sfida dhe optimizmi, janë vendosur në qendër të manualit për raportimin e diversitetit. Ky manual që vjen si iniciative e Institutit të Medias dhe Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, orienton media në mbulimin e minoriteteve dhe diversitetit në shoqërinë shqiptare. This is an extremely important initiative and Ky manual është një iniciativë shumë e rëndësishme dhe raporton mbi nevojën dhe rolin që ka media në ruajtjen dhe nxitjen e diversitetit në shoqëri. Nuk ka gjë më të rëndësishme se sa të bësh të tjerët të kuptojnë se ç'është diversiteti. Të drejtat e njeriut, diversiteti kulturor dhe përfshirja sociale e komuniteteve rome dhe egjiptiane në Shqipëri ishin pjesë e çmimeve për shkrimet më të arrira. Për realizimin e këtij raporti, që padyshim do të orientojë për të kontribuar në jetën e komunitetit rom dhe egjiptian, punuan doktor Arben Muka, Valbona Sulçe dhe Remzi Lani. Ndryshojmë krejtësisht temën e zhvillimeve tona, teksa qyteti juglindor I Korçës ndodhet në pikun e sezonit turistik dimëror, ministria që mbulon këtë digast Eglantina Gjermeni premton më tepër investime. Nga qyteti Krujës, ku inspektoi nga afër punimet për rregullimin e zonës turistike të pazarit, ministria e turizmit Eglantina Gjermeni premtoi më shumë investime për qytetin, në mënyrë që të kthehet në destinacion për turistët. Kruja ka fatin që ka turist për gjatë gjithë vitit, edhe për bukurinë që ka dhe për pazarin, edhe për muzet, për kalan dhe vizitohet vazhdimisht. Komponenti tjetër I projektit është edhe shoqata, edhe ndihma që ne do t'i japim së bashku me partnerët e tjerë të projektit, komunitetit të biznesit në Kruj për t'u kthyer traditës, artizanatit dhe për të vlerësuar më shumë punën e dorës dhe punën artistike. Ky projekt me vlerë $798.000 financohet nga Fondi Amerikan I Zhvillimit. Ministria e Gjermani inspektoi dhe punimet gjatë rrugës së Malit të Krujës, projekt që ka për qëllim sistemimin dhe ndriçimin e gjithë segmentit.
Hylli i futbollit Neymar për pak kohë është kthyer në një pilot makinave sportive. Pasi ka mbuluar bluzën e tij të Barcelonës, Neymar ka dëgjuar me kujdes edhe udhëzimet dhe më pas është ulur në vendin e dyherë kampionit Pirelli Ogier. Brazilian I futbollit Neymar është bashkuar me kampionin botëror të rallit Sebastian Ogier për të kthyer në një shofer makina sportive vetëm për një ditë. Pasi ka mbuluar bluzën e tij të Barcelonës, Neymar ka dëgjuar me kujdes udhëzimet dhe është ulur në vendin e kampionit Ogier të rallit për të dytin vit të radhazi. Vjeçari, I cili ka shënuar 15 gola për Barcelonën këtë sezon, mësoi se të kesh shkëmbët e shpejta në fushën e futbollit nuk është e njëjta gjë si të ngasësh një makinë. Neymar është përpjekur të japë më të mirën e mundshme, njësoj si në fushë, duke shijuar udhëtimin me shoferin e Francës në malet Montserrat pranë Barcelonës. Pas këtij udhëtimi, të dy sportistët kanë rënë në një mendim, në të ardhmen se cili duhet të ndjekë atë sport për të cilin është stërvitur gjithë jetës. Dhe me këtë zhvillim nga sporti kemi mbritur në fund edicionin qendror të lajmeve. Të tjera zhvillime në koreale nga vendi rajoni e Botas si edhe programet tona I gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.